Po në Shqipëri, policia pezulloi për 24 orë operacionin anti-cannabis që filloi 5 ditë më parë në zonën e largët malore të Dukagjinit. Policia tha se i duhet të riorganizonte forcat në terren dhe të zhvendoste kampin e saj në një zonë tjetër të Dukagjinit, ku nesër pritet të rifilloi operacioni. Ajo tha se gjatë operacionit janë zgjësuar deri tani rreth 87.000 bim narkotike. Njofton korrespondenti ynë Pullum Sula. Policia ka ndërprerë për 24 orë operacionin anti-cannabis të nisur 5 ditë më parë në komunat e larta malore të Dukagjinit në rrethin e Shkodrës. Kjo për t'u përshtatur kushteve të terrenit të vështirë dhe tepër malor, menaxhimit më të mirë të forcave policore në terren, si dhe dislokimit të tyre në një zonë tjetër të Dukagjinit, ku edhe po zhvendoset kampingu i forcave policore. Por duke se kjo do të shërbeje edhe për rifreskimin e forcave policore në terren, të cilat gjatë 4 ditëve të para të operacionit kanë përballuar një volum të madh pune në një territor shumë të vështirë malor, në lugina dhe përrej të thellë, larg qendrave të banuara dhe rrugëve automobilistike këmbësore, gjë që ka rritur mjaft shkallën e vështirësisë së operacionit, kjo në krahasim me ato të zhvilluar disa javë më parë në zonën e Lazaratit. Policia njoftoi sot se operacioni anti-cannabis do të rifilloj nesër në orët e parë të mëngjesit dhe se ai do të përqendrohet kryesisht në fshatrat e komunave Shosh e Shal. Deri tani, forcat e policisë të shpërndara në terren kanë arritur të asgjësojnë sipas policisë rreth 87.000 bim narkotike të zbuluar në 175 parcela të vogla dhe papronar, pjesa më e madhe të cilave në fshatin Plan të komunës Pult, si dhe në fshatin Nicaj të komunës Shosh. Ndërkohë mendohet se kjo është vetëm pjesa më e pakët e bimve narkotike të kultivuara në zonën Dukagjinit, pasi operacioni anti-cannabis ende nuk është shtrirë në pjesën më të madhe të kësaj zone. Që në ditën e parë të tij, operacioni policor anti-cannabis ka ndeshur në kundërshtimin me armë të një grupi të vogël personash, të cilët gjatë 2 ditëve të para qelluan në drejtim të forcave policore, por pa i dëmtuar ato, ndërsa në ditën e tretë qelluan edhe njërin prej helikopterëve të përfshirë në këtë operacion. Në një takim të zhvilluar sot në Tiranë me drejtues të policisë, ministri i Mbrojtjes Sajmir Tahiri, duke vlerësuar punën e forcave të policisë në zonën e Dukagjinit, shprehu vendosmërinë për thellimin e hetimeve deri në sekuestrimin e pasurive kriminale të bozve të drogës. Jemi në pritje që bashkë me prokurorin zgjerojmë hetimet për shkuar drejt e sekuestrimi i pasurive dhe aseteve kriminale. Pasurive që kanë vendosur bozët e drogës në përmjet aktivitetit kriminal, bozët e kujdo race, ku do ndodhen, sepse lufta kundër krimit nuk mund të fitohet deri në fund, nëse lejojmë që pasurit kriminale tjenë dhe të vazhdojnë tjenë ushqim në vazhdim. Në operacionin policor anti-cannabis, të koduar si operacioni Dukagjini, janë angazhuar me alternime 294 forca policore, 20 automjete si dhe 3 helikopter të ushtrisë dhe forcave speciale policore RENEA. Krahas asgjësimit të parcelave me bim narkotike, policia ka shoqëruar për të pyetur në mjediset e komisariatit të policisë së Shkodrës edhe 29 banor të zonës, duke ndaluar njërin prej tyre. Gjithashtu është ushtruar kontroll në 9 banesa të zonës me qëllim kapjen e personave të kërkuar, si dhe janë shpallur në kërkim policor 10 persona të tjerë të dyshuar si autor të kundërshtimit me armë të veprimeve të policisë gjatë operacionit anti-cannabis. Për zërin e Amerikës nga Shkodra, Pullum Sulo.